e kjeqe që mundet më përhap shumë shpejt edhe mundet shushën rinja që dinmemi ma shumë që në dvarën ma totalisht në lojdojnë droga ta shti kanë mu kanë me gjithë mirën edhe ma të këllashme që me marë. Amir, për ty është lajmi mirë që ti tash më je një ish përdorues, ti kur ke qenë në këto ujra dhe më pas ishëruar dhe gjithë që kalu në mirë. Unë e dëgjova në rrëfimin që kështë e bërë shqici drogave, tha që unë nuk ju shes njerëze në në moshët atë përdoqare. Karajt, karajt. Karajt. Këni isti personalisht me përdoqare? E, karajt. Unë ja këm njësë, unë ja këm njësë dikur 17 vjetë. 17 vjetë, mështë nashtë edhe ma herët, për flasë për heroinë. A këmë, si për marion, ja këm njësë 15-16 vjetë. Në 15 vjetë? Po, nuk besoj që gjilera... Shka dikaj për mi anisë, qysh janisë, sa ke pasë shtirë mu qasë në droga në atë ko, edhe qka t'ka shti ty për shambull, me qenë pjesë e qasaj jetë, lifestyle? Filimi, qërë me nëherë mas luftës në Kosovë, se dhe mas Prishtinë u shukis, si Teksasa, këpëtan, ta shti me hi pak në atëvarë,